Mirëmëngjesi, mirë se u rikthyet në program. Pa humbur kohë, do të shkojmë njëherë në Zvicër, sepse do të lidhemi me një vulkan. Është tamam vulkan në botën e sportit. Faton Vukshina, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Kënaqësi që të kemi në program, je konsideruar si vulkan në boks. Synon që të bëhesh kampion bote, po ndërkohë ke edhe një numër shumë konsiderueshëm trofesh në karrierën tënde, që i shohim edhe pas shpinës tënde. Po. E nisim një herë se jam kurioze të di pse ke këtë pseudonimin El Vulcano. Faleminderit edhe një herë për ftesën. Pseudonimi jam është se jam një person i qetë, i urtë, dhe kur vjen momenti shpërthej dhe bëj shumë domë. A, do më thënë, je natyrë impulsive. Në momentin që e vë në cep të ringut, pastaj e bënd flasi me vete. Kjo është paga shumë. Po, ndëshon situata, ndëshon rishdosen, ndëshon. Dhe kjo të regon sepse ka knockout. Na shpjegot që qa do të thotë tamam knockout, për ne që nuk... Nga këtë shpërtimin e vulkanit. Që e plas si thes me rërë. Në minutën e disat. Po, kur ai nuk mund të qohet në kom, atër është nokautuar, nuk mund të vazhdon meqen. Cili është nokauti më i shpejt që ke realizuar? Po, ku pos, ma erët, se unë për kickboxit, ka pos, që ka mërëna 15 sekunda, ku më rëzurën. Wow. A mo zakënështë jam, kom qef darkadar, ta fillem meqen, dhe si vulkoni, janis kadal, janis dhe këtë shpërthena e mojmë im ledhë, këtë senet im ledhë. Kështë jo, më dhe unë kom qef me shiju, kom qef taktik, kom qef e punu me krye pak, mi a gjetë pikat e dopta dhe kure ja gjojnë atërë, mundon të akry meqen. Pra ndaj thonë vulkan, sepse e blend dhe gjithë kohës dhe pastaj ka një shpërtim me njështë. Bam, për dajë dhe në tokë. Dhe studion teknikën e kundërshtarit, e shikon dhe kuta godasi, është mirë studuar një shka, dhe pastaj vjen goditja finale. Qashtu është? Kur ti dhëtë, kundërshtarit dhëtë mbledi kocka. Ska ma, i është e vetën pastaj të më dhënë të shtrirë. Po, ku qohët atër është vullë gjithë shka, nuk është kërkun, është. Fato, ti e fare i ri dhe në mos ga boj ke shumë pak vite që je futur boksit, apo jo? Po, në boks profesionist jam që 5 vjetë, po në tonë jetën këm bua sport e luftarak, do më thonë, për në 12 vjetë që akum njës me karate, mase 15, 16 e këm druhe në kickbox, thai box, dhe pasaj, mas një vjetë, me 17 vjetë, 18 vjetë, ja këm fillu bashkë edhe boksit amatër, bashkë me lovin tam. Kështu që tonë jetën bëjmë sport e luftaroke. Vlajnë e ke trajnerin të në të bëjo? Vlajnë është trajnerin jam, po. Arsyja sepse ja këm fillu me sport e luftaroke. Edhe vlajnë është, për deri sa është trajnerin, kam përshtypjen se ka pas dhaj një karierë në botën e boksit. Po, edhe ju konë karatist, taj bokser dhe bokser. Po, sa e vështirë që të kesh vëllajnë dhe sa e dëgjon ti atë në një meç? Ka momente përshme që a i mund të thotë ndoshta tërhiqu është momenti tani që duhet të mbyllësh me kajsh? Po, unë me vëllovin ta me kemi një bindje shumë ekstrem të përbashkë. Kështu që jo veç në sport, po dhe njetë privat jemi shumë të lidhë me njërë tjetër, kështu që ajë të njetën më shtronë mu. Shdo sen, shdo dopsi, shdo përparsi tamë, ajë e dhe, dhe unë shdo sen i besoj, nëse ajë më thotë, unë e munëm lirështë i pësheli sënë dhe rengë, ajë më dërgonë dishka, unë e bajë, pa problem. Jemi shumë të lidhën. Do besosh vlajnë sa ko që nuk e i martuar, kur të martosh do besosh bitë. Po ka ko martesa? Po, zdijet, komëci. Komëci, po ka ko martesa, apo e? Ko dhe pak. Ka ko dhe pak, sepse janë tituit për para, apo e Romina? Janë tituit për para dhe ka sfidën me veten në ratë të parë për të bërë kampion bota, apo jo?
Dhe me sa di para pak ditësh ti ke pasur një ndeshje që është përfolur jashtëzakonisht shumë në për rrjet, në për media sociale. Njerëzit janë dashuruar me stilin tënd, me mënyrën se ti ke fituar. Dhe ke rritur shpresat ka përshtypjen me atë ndeshje, për që shumë shpejt ke për ta marrë dhe titullin kampion bote. Po, vëllai jam dhe unë kemi qëllimin të bëna kampion bote. Dhe shumica më përqeshin dhe nuk më besojnë kur i thonë. Kështu që çdo meç që ka bëj, çdo meç, çdo kundërshtosh, kam dal përpara, sa ma bën që çka i mundi, çash ma ma shumë shpresa ka njerëz dhe kthehen dhe mendojnë, ah, okay, ky s'kon na fjalë, po po doj ka patjetër. Kështu qëllimi jam është bëhem kampion bote, nuk ka çetë qëllim, mundohem gjithat t'i bëj dhe shpresoj që të arrijm. Si harrihet kjo? Do të thon, çfarë limiti i ke vënë ti vetes? Për një vit, dy vite apo duhet plotësosh kuota për ndeshje apo nuk e di si funksionon? Po tash boksi është shumë plot dhe politik, i vijnë kohë gjithat, ama shpresoj se unë vetë vetes si kam thon deri 7 vjet, çka arrij, mirë, çka s'arrij, atë zbohet më. Ama besoj se mëna këto 2 vjetë, 3 vjetë do arrim. Dhe një humbje në karierë, a ke deri tani? Jo, deri tani jo. Asnjë humbje? Mos paç kur humbje. Asnjë humbje. Dy barazime më duket se i ke. Dy barazime, po e kam bërë me Ile, më se, dhe ishin të dyja ishin fitore, na e bën me Ile. Ata gjyqtarë. Po, njërën isha jashtë venit tam, kështu që është problem atje. Ma bën me Ile, tjetra, potëm një aksident, meç, një kap. Kështu që u desh me ndërprej dhe e bon barazim, se djetë vetë sepse. Faton, jemi shumë krenarë për sukseset e tua dhe të urojmë që shumë shpejtit bëhesh tarish qëllimet që ti ketë bëhesh kampion bote. Ishte shumë kënaqësi për ne që të kishim në program. Shumë faleminderit. Tu gjithashtu, vetëm suksese. Rëpafshim. Faleminderit shumë, faleminderit për ftesën. Gjithat mirë ju urej dhe juve. Kënaqësi, mirëpafshim. Faleminderit. Pas pak Albani. Albani, do gatuan. Është ora 9 fikse, sot është dita e para fundit e muajt, pra data sot është... 27. Mirë, e se tani bëri shaka ishte, patuta. E, dinte, e, pa dhe telefonin, e, apo jo. Mëse bëj shaka se është 31. Oke, vazhdo bëj shaka, do. Mirë, pra. Shemi nesë që në datën 31.